Përshëndetje e mi, jemi në muaj nëntor, që në muaj nëntor është muaj i shenjtë për ne shqiptarët. Jemi në muajin kur është shkruar alfabeti i gjuhës shqipe. Jemi në muajin e pavarësisë. Dua të shfaq disa nga aktivitetet e muajit nëntor 2024 nga shqiptarët e Turqisë, nga organizimet të ndryshme të shqiptarëve të Turqisë. Tani do të shfaq një fragment të shkurtër nga shoqata shqiptare në Bornova të Izmirit dhe do t'ju përshëndes me atë vjersh që do të recitohet në këtë shoqatë. Shoqata shqiptare në Bornova Izmir është një shoqatë që ka disa vite që është krijuar. Kryetaria e shoqatës është një femër e zgjuar, një femër e aftë, një femër e dashur që quhet Melek Tashkën. Në shoqatën kulturore në Bornova kanë bërë edhe programe më përpara ku i keni edhe vajzat me teftë të cilat do të këndojnë në shumë bukur shqip. Kur afrohesh tek dera e shoqatës, së pari të bie në sy stolisja e mankeneve të cilat janë veshur me veshje tona kombëtare dhe kudo në çdo cep, në çdo dhomë të shoqatës do të gjejmë librin e gjuhës shqipe dhe do të gjejmë me gjithçka që i përket kulturës dhe folklorit shqiptar. Në këtë shoqatë bëhen aktivitete mbi çështjen shqiptare, po shfaq një fragment të shkurtër nga aktiviteti i shoqatës kulturore shqiptare në Bornova. Dhe ju përshëndes me vjershën e Çamërisë dhe me pas me këngët që do pasojnë. Pa emocioni smajli. Çamëri. Moj tokë zez. Plot me gjakë e malkim shtruar, greku të vuri zjarë përmes, fëmijët, nënët, të lanë përvluar. Në gjithë të tu, hënë qanë, djeli të ndritë me dhingjet të hidhur, se vatrët të tuan i dojën, i shuan, i lanë të shkretetuara në mjerim të ngrisur. Përbi fukshat ku lulles shenë, ku zëri i bilbilit zdëgjohet mënë, vajtojnë pleqt pa varë, pa dhe, e nënët si deti pa brigje, pa mënë. O, bijtë dhe shabaris të më sakruar, në për tokat të huaja sot endenin, me zemër të vrarë, me shpirë të lodur, për një grusht dhe për një varë që se gjeni. Për mos haroni, dhe u i rëvruar, një dit do t'jë mbletë për sëri. Se trupi ndar, shpirtin sëndal, kur gjaku i arbrit bashkohet, rritët për sëri. Se qëmëria nuk vëdes, nuk shteret, në zemrë tonë jeton përjesisht, një dit do të ngrihet, e ngrihet e teru, se shqiponjat që vletrojnë krenarisht. Atje, ku gjaku është derë dhe lumë, ku kënga e mbyllë me krismet e plumbash, një dit dhe të qelë lullje kuqen, e shpirë të tuaj dhe prege në faqë, në gjirin e rëbris. Kam edhe për Kosovën një, e kjerë një për Shqiptarët e Turqisë. Po, a i dhe e jazë jam dhe që një. Moj hati gje, ani shamit kuqe, Elbasa në dilber omër Elbas, ani pashkoj nuse hajde. Elbasa në dilber omër Elbas, ani pashkoj nuse. Ani nuse hina, ani nuse dona. E mori, thot në në lukja, që se nja. E da thani ti bali, thotë që se ti. E të kërët më e tanë kësë.